Qa kesh qenë puna me e mire, zotit Kurti, te kesh bo për gjatë kësoj vizitet gjatë në Amerikë, është me e taku këtë ministrin Latifit Shëndetsis, se a i ma shumë rrenë në Amerikë, se sa në Kosovë, edhe me e lutë, a i rrenë atje ma shumë se Kurti, shu që s'ka pëse mu krenu Kurti, ministri Shëndetsis rrenë ma shumë se kryeministri në Amerikë. Puna kryesore kesh qenë... Po që vjen nga Amerika, ka nga Amerika. Po, a i këtu pagu edhe këtu është ministrë, këtu du të me shërbi. Kesh qenë me ezatet dikun me në shtetë Amerikës, mi am ledh betë, thojmë kana, ose me shtime dhe ndërheqe, ose me e këthuj në Kosovë, e me qeverisë shëndetësin, sepse shëndetësi, gjithë dhe ditë për ikin doktor, reportet jenë në gjendje, nuk ka kur farë ndryshimi, që është katastrofale situata në shëndetësi, edhe ne kemi ministrin tonë shëndetësis me qizmet likurës duke marë pjesë në përdostim pozume shkencore, ta mërmenja kemi emru kryetar të akademisë shkencave. Më bëthëm, puna kryesore zotit Kurti kështë qenë me i qëru e sapet me atë minister, ose me e këthy, ose me e lona atje ku ashtë me emru një minister tjetë këtu, sepse kështu s'ka kuptim. Edhe të ministra tjerë, diga stile tjerë, të këthejme efikasit e punëve tyre. Këta e ndërlidha vetëm me ministrin e Latifit, e ndërlidha me vizitën në Amerikë, sepse ne punë matë menë që matë tje nuk e ka zotit Kurti. Ka taku biznese, nuk e ka marrë me veti asë një biznesmen. Paralelisht me Kurtin, qatë së ka taku Kurti kongresmen, ka taku një biznesmen i Kosovës kongresmen paralelisht me Kurtin. Pra, nuk e kuptojnë që ka është kjo tip ekskurzioni, edhe në pa ndo një rezultat bërë të prekshëm. Nuk ishtë dosht me u gzu, nuk ishtë dosht me u gzu në e... Nuk ishtë me njerë me prek rezultate. E vërtit, por atëher mësu lavda. Qëfar lavdate është, me thonë, unë jam kryeministri që kam nejtë mësë gjatë në Amerikë. Ku ka pak shtu, cili kryeministrë fletë kësi fjallë. Vishë një kryeministrë që është në delir, edhe e shë vetën si për tjerve. Nëse cilin shtetë që përshkën. Edhe unë edhe ti me unisë që tash. Sëtë po vazhdojnë të nëse nuk ka bëjnë në Connecticut. Edhe unë edhe ti me unisë që tash, me pare të shtetit Kosovës, jam i sigur që këshim bo vizita një 30 mediume, një 20 parti politike, qoftë rajoneve ndryshme atje, qoftë shtetërore, edhe krejt në këshim prit. Sëpse Kosova nuk është armik i Amerikës. Ta si në shku me luftu atë, ta jenë shku me bo vizita. Për vizitat, presin. Disa për e tyre studimore. Disa për e tyre studimore, që po dhërë. Dhe te. Kështu që une nuk e sho, mas pari, zotin Kurti, po më vje ketë që karan këtë grockën, vetë karan këtë grockën, ju është imponu takimi shkuarja në Amerikë si kur një arritjen vetë vete. Ta më mpuna, mës me lonë zotin Kurti me shku në Amerikë, a është kryeministrë i Kosovës. Nëse ne kemi një kryeministrë që nësë nuk shkën në Amerikë, ai halli për ne. Kështu që aja ka ngrit vetit pritëshmërit, cilas për mundet me i mbajtë.